Po shko thuj dhe një herë. Sa u lodha. I thotë një shi. Sa u lodha. E ke atë goglën mrena? Që Ja, e ka pa Maj më A, sa bukur është ajo çazhurë. Ajo e sisus. Ui. Po. E ka pa Se e nimon. Google. Ka pas Futi i kështu, i bërtham avokado. Nimon. Futi kokëra. Ose. Ose, ose. Shake, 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 shake. Mungojnë dhe dy, dy më Edhe du. Jemi. Jemi gjithë. Ilir, Po sa të vështirë që në shqip këtë. Ilir, u mblodhëm gjithë. Okej. Ilir Nani. Fermer, është momenti të përvishni mëngët, të shpërvjeli mëngët dhe të shijoni pasta. Pas pasta. Pas pak në ferm do të mirëprisni pasta në tigan. Vendin ideal që kombinon. Edhe herë, pas pak në ferm do të mirëprisni pasta në tigan. Vendin ideal. Edhe herë, prit sa ta marrej, ma ndaj u. Pas pak në ferm do të mirëprisni pasta në tigan, vendin ideal që kombinon pastat artizanale me përbërës të freskët vendas dhe shijet e stinës. Nga vendndodhjet në Myslym Shyr dhe Shëngjin, sot pasta në tigan. Edhe Myslym Shyr. Stana. Nga vendndodhjet në Myslym Shyr dhe Shëngjin, sot pasta në tigan zgjedh një destinacion premium sikurse është ferma VIP. Ekipi i pasta në tigan ka zgjedhur të gatuaj bashkë me ju për të sjellë një pjatë më të mirë. Njerëz. Më fal. Sorry. Ekipi i pasta në tigan ka zgjedhur të gatuaj bashkë me ju për të sjellë në pjatë më të mirën e tokës dhe fermës tonë. Bëhuni gati për të nisur një udhëtim shijesh me pasta artizanale. Bravo! Është ideja është që do rrim normalisht izolum. Po. Her për her do rrim të izolum këtu, ku jena. Qose kena me pas ato nevojet tona që kena vetëm na e rëndësishmja që mos të Kalojmë. Kalojmë atë vijën e Bravo, aty parketit, kryejmë po. punën tona edhe kaq. Okej. Po ku do na vijnë këto Kush e njerëz? ka kuzhinën? Pjatët, kush e ka pjatët? Ajde, në Do na vinë njerëz. Po! Për Po vizitë. thuje pra do na vinë njerëz për Po e tha pra. vizitë. Ky shefi më i madh. Këtë, më duhet kjo e lirë. Kjo e more. Ka ngel i grusht. Aja ta... Dhe me i pjatë, Të ta u tani. edhe... Qa i me shelbu. Shika jam nga rrota me gjyrë. Vej me i pjatë, ta haj kush doj, që të vej pulën zit, bëj një supë krem pule, pasaj... Se e shkrita, duhet ta bëj Ta patjetër. nofi qita ajo këtë? A, po na, po ne... Qa po hanë? Na, pjatën ta qita. Qa po hanë? Krye, krye, rrok. Supë. Edhe pasaj këtë që ta bëj atë zyrë. Oh, më fal. Dorën? Ta kisha di, ta kisha futu. A, po vaj, lej. No, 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 A, po ta lej shpesh. Po mos maje. Jo, jo. Haj se e laj vetë. Po me e la. Nuk shumë gjë. Qa do më la? Më duhet ajo e lirë. Depozitat. Që të bëj o për nesër në drekë, ose ajo. Po të duhet me e Po ne bë. të bëjmë pasët. Ama nesër dreke për ta bërë. Unë po e bëj që tani. Ta kish për Po i drekë. marr lëngun. Që të bësh supën. Po, Po ti do hash pasta sonte. po mirë pra po i bëj, po i marr lëngun, se po nuk e bëra Okej, fillon po pra, prishet. prishet ajo. I marr lëngun dhe nesër në drekë, unë për 10 minuta e kam gati atje. Okej. Ka kënaq. Pra pas i gjë sot, ë? Pas i gjë sot, pa, po. Nuk ka gjë. Japim lajmet nga ara. Sot nuk u gjet asnjë lingot ari. Fiks. Fermerët të dëshpëruar janë mbledhur në Kthehemi se kthehemi. Na ta kthejmë bie me lugë ty. Kujdes nishin mos kërcase. Në më se ulëm kështu. fare. Faleminderit. Ane. Ishe këtë. Dhe këtu. Furi një ujtë në zërë. Ka nevojë, s'kam nevojë për... Më duhet. Pa si film që bate, u do të me ba një fjalim. Zisi e ka pas emrin në i film. Njënër këto filmat tonë, edhe se kishte një kështu një, ishte inaugurimi i një shatërvanit. Edhe gjyqi kishte rolin e Ka Budionit. qenë ai me atë kameleonin. Po, historiani dhe kamaleoni. Edhe fillote atë fjalimin edhe ndërpreshi. Edhe herë se më kujto. Ah. Shumë i bukur është ai. Do ta sjell një lugë? Tamam. Edhe një lugë. Lezës të mu. E morë dhe një piru. Piru. Sa të përgjithë? Bëllë të kena dalësi? You gotta do about you. Ishte duke, ishte duke di kamera kështu brrrr. Edhe kjo është për të hurë. Faleminderit. Po po pasta të bën sot? Unë nga bukë vaj ulliru kërë S'ka nevojë me me ashtu shumë. S'ka Po ti pse s'bëre? Pak të kishe bërë një omlet, ose të më thoje mua të ta bëja në drekë. S'më do dhe mi ideja asgjë në moment isha mbyll komplet, total. Isha E pas, ishe, ishe të ngrënë dhe kështu që me mirë, apo. Iku, iku ajo gjë. Shofim. Isha. Pas a bëjku më marrë pas? A do me ta laj unë? Një vrap? Vrap? A, a do të ta laj unë? Jo, më jo, e bëni. Iku, kreu. Ti e mirë me punë të shtëpisë, ë? Mhm. Bën vetë, nuk ke njeri të ndihmon që. Ja, unë s'kam kohë fare. Por që di t'i bëj. Po ke njeri, pra ke njeri të ndihmon. Unë jam non stop me evente, unë s'kam kohë. Unë... Edhe për të folur, për shembull që unë s'flas fare. Do më thënë rri gjithë kohës në heshtje për shkak të kordave. Edhe më është bërë edhe kështu tani stil jetese, unë po të flas më shumë se ç'duhet diçka më më lodh edhe rri në heshtje. Mhm. Edhe jam gjithë kohës kështu, madje po i tregoja, kujt po i tregoja njërës prej vajzave. Para, para se të vija këtu, kisha një koncert dhe ishte një 4 orë po. larg Tiranës. Po. Edhe isha me këto njerëzit që më shoqërojnë edhe bodyguardin e kështu. Po. Po ai normal ka qef në 4 orë. Bodyguardin, ha? Po. Ba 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 ba. Edhe e 4 orë pa fol, ai o zot të çmend, se okay, është mësu një orë, dy orë, 4 orë në makinë, ai u bupa me. Isha shumë e lodhur nga kordat. Edhe Nuk ka shumë, për shumë këtë, kur dëgjoj që... Gjithmonë të njëjtin me? Unë kam shumë vite me të njëjtin body, kam të njëjtët njerëz, nuk, nuk i ndryshoj njerëzit. Kam qejf. Pra gjithmonë të njëjtë? Po, të njëjtët, po. Se i le edhe celularët, kupton, i le edhe gjëra... Personale. Personale. Normalisht kur se ne kemi shumë unë kemi shumë të kufizuar njerëzit me të cilët rrimë. Shi si kërcen, shi si kërcen. Sa bukur. Sa bukur se pula. Vamos a la playa. Oh, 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 oh. Vamos a la playa. Në koreografi. Po lëkur nuk e heq, ë? Jo. Po jo, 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 jo lëkura e qitë lëmun. E po thoja që Me të njëjtin. Duke qenë se je që bën gjëra, ke, jo të vish, jo të shkosh në tualet dhe duhet me pas gjithmonë një person duhet të jetë shumë i besuar. Çon, domethënë detyrohet të bëj kapi në herë në krah, të bëj Hajde këtu. Jo, jo. Edhe zgjidhet jo, gjithmonë. Jo, po pyesja a, a janë të ndryshëm? Pra, a, a është një agjenci që i sjell apo është i besueshëm? Unë kam pasur një një djalë, një tropojan, atë e mori Albani pastaj Skëndera, edhe at, ai prap më monitoron, prap, vazhdon. Okej, okej. për shumë vite dhe ka vendosur një Janë gardës. besuar të vetin. Po që janë kështu Kam se... pas një tre kur bëra një event këtu në Tiranë, më duheshin. Edhe erdhën tre veta, çuna fantastik. Fantastik. Po, e di, po ato janë trajnuar për atë punë, janë trajnuar, Fantastik. do me thënë, mos me nxjerr sekrete, mos me... Fantastik, po të them. Dollape, eh? Do, Po, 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 ai që 2 metra e 5 e ka. Ai, ai duhet me mësu, do me thënë, zakonisht trajnohen që me sy, ai e kap, Qartë. kush është dikush Që mund bëj që, jo, me, ose do me thënë, ai her pas here është një minutazh i caktuar që kontrollon me sy që e din kur çat du si tek, jo Po jo, po të them edhe, edhe shumë kështu, shumë njerëz të ftohtë, Po, po, pa tjetër. diskret. Pra jo që se ke Atë po po të thoja, që sepse ata jenë në turne. Po, po. Jo, se edhe një gabim i ti mund të të kushton imazh, të kushton punë, të kushton... Patjetër. Futesh në telashe. Po ka shumë gjëra aty, edhe është vetëm një grup që mundet, nuk mund të futen në shumë tjerë. Okej, nesër në drek shplani zorrët. Po që ke këtë shprehje? Shplani zorrët në Po pse? Po pse? Po e... Do si rregullosh sistemin tretës. Ta, mirë, tani ku ishte kjo gjëja kështu? Te fjala shplani apo te fjala zorrë? Te të dyja. Po, të gjithë fjalitë. Te të dyja. E do rregullojmë Po jo, sistemin s'ka tretës. nevojë. Do me thënë, se Më fal, më fal, I love Budapest, më fal. Shplani zorrët. Kan... Ja ul vlera, do me thënë gjithë gjithë që po bën. Detoksikimi. Po. Se këtë zgjodhe ti? Jo, thash nesër në drek, do shplani zorrët. Po. Ka një gjë këtu? Ja zakonshme, që ja vlen me e bë. Jo, jo, si frazë. them. Them Të shplani zorrët. Nuk Si më frazë. pëlqen fare, ja Jo. ul vlerat Jo. komplet punës që po bën. Është faktikisht që sot. procesi i thënë me fjalë më të thjeshta. Jo, s'është më thjeshta, është shumë. Detoksikim, çfarë është shplarje zorrësh? Po, Shplarje trupi. Jo, jo shplarje trupi. Je dhe mëlçia. Po, Specifikohet. Nuk pra, po, me që do hajmë supë krem pulë. Na. Është shplarje zorrës. Zorrë. Hajde të thonë për këtë, tash të thonë për zorrën, për zorrën. Tash nesër kemi Rregulloni Tash sistemin të thonë për atë të A merjes. rregulloni E pra, për atë po thotë, detoksikimi thotë, Edhe çfarë s'tjetër do është? përdor Thënë me fjalë më të thjeshta, është shplarje zorrësh. Thue. E bën gjitha punët, të shplani zorrën, mos më vjen më ëngër më. Pse? Se Dhe di. nga kjo kanë dalë dhe Nuk jam. shprehjet të Nuk e- shplaf jo. panukla, për shembull. Mos e thuj dhe këtë se më preke sistemi nervor në një mënyrë Romir që të lutem shumë. Çate, çate Romir. Nga kjo ka dalë me shprehja popullore të shplaf panukla. Mos, mos, mos këtë se më Ta preka sistemin nervor? Ma preke jashtëzakonisht. Tani Sistem nervor. po ja, shef edhe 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 kjo Ja e lëshova, nuk Nigeri nuk po më ta haj drejt. nuk po ta prek më, ta lëshova. E ke në rregull sistemin tash ti? Po, po. Po ti ç'e zgjodhe sot? Unë detoksin. Shplarjen e Po zorrëve. nuk ma... Edhe ti? Jo, jo, unë jam Po ti? alergjin. Po ti? Unë zgjodha atë antiimunitetin. A, për Antistresin. imunitet. Po ti Liri? Mos u nga pyet njeri. Pas mos më ka pyet njeri, po ti ç'a do? A, ç'a do doja unë? Antialergji. Imunitet. Po jo antialergji. Po ti? U zgjodha E kam njëri. seriozisht sepse ti ke alergji. Imunitet. S'kam zgjodha. Jo imunitet, u ti bëj e atë bën kështu? atë antialergjin. A je me alergji? Është shumë Kam unë A, me alergjin e Po, lëkurës. po. Ke katër opsione. Antistres, Po, ajo është imunitet, Alergji nga këto ë, të, të ajrit, stinore. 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 Nuk është alergji lëkure. E ke kuptu gabim. Pash. se ky merja merret me alergji lëkure, ë? Jo, merret me alergji, besoj unë. Të stinës. Të stinës. Stinës, jo po. të lëkurës. Okej. Edhe ajo që ndodhi ishte me siguri Nga plurat, nga plurat, nga gjëra, nga Atëre, stresi, atëre zgjidhë shplarjen e e toksikimit. shplarjen e Shplarjen e panuklës. toksikimit, panuk. Detoksikim. Jo, do marr ë, imunitetin. Imunitetin dhe ti e zgjodhe, ë? Po, do bëhem imun, si puna e. Okej. Okej. E ku Unë bëve konsiston kjo e imunitetit? Se di, është mister, do ta kuptojmë kur të shkojmë atje. Po vërtet kam nevojë. Antistres nuk kam nevojë, se kam lirin për antistres. Kjo është kështu më, ke ke imunitet. Për detox kam dikë tjetër, s'po ta them emrin. Do dhe i kam të zgjidhura, vetëm imunitetin s'ma jep kurkush. Kjo imuniteti është që nuk nominohesh. Po. Ke ke imunitet. Oh, pse kështu? E po mos e hapni shumë. E po mos e përhapni se do na zinë Mos e radhën. hapni shumë se do na mbaroj. Që të ketë për të gjithë. Okej, okay, Po ti son çfarë zgjodhe? Detoxin Detoxin. pra. Shlarën ta. Po ti antialergjin? E mirë është dhe ky. Unë isha kështu midis Detoxin dhe midis detox ose imunitet. Po më mirë Po ti imunitet. gjithsesi kur shkosh atje pyet e njëherë, domethënë ku konsistoj. Edhe Besoj se de detoksi sa ditë mund zgjasi? Me fjalë çfarë cikli është, si mas te? mos ndoshta një javë, Dy javë. Jo, jo, Një deri në dy. një deri në dy thanë ata? Në kështu është, tani Aha. nuk e di. Po edhe e shohim. Se ka edhe një gjë që duhet ta mpash deri në fund atë Nuk do të prishësh. të imunitetit. Po pra, do thonë mos pi Dhe, cigare, mos pi do thonë, cigare, e, jo, do... te- Jo, jo, detoksi Ndro, është ndro. mos pi cigare. Jo, s'ka tjetër. Jo, jo. E po që Detoksi po. imuniteti mos pi Se cigare, ke në tu s'ka këtin dhe shans. Po katran. mirë e pyesim. Tu s'ka shans. Po detoksi është. Detoksi është. E pyesim, në qoftë se ashtu pastaj. Katran, monoksid karboni, nikotin nuk duhet mosh. Si? Nga cigaja, katran, nikotin, monoksid karboni që i merr nga cigaja. Ato janë për detoksin s'duhet i marrësh. Po pra, I ke për ndaluar, detoksin po. është. Prandaj nuk e Cigare. zgjodha. Po ti nuk e di. E di pra ti. Jo, Sa po e është, thash unë është gjë. Që kur bën detoksin, teorikisht duhet të lesh me fjalë cigare, no duhet ta Pra, rrallosh, shko, duhet ta lesh. Gjithsesi duhet me e pyet atë, po se mund Unë të e di që marrim. ti do doje që unë bëja detoksin. Se po i vërtitesh, e po i Po vërtitesh. bëre e po- detoksin. Po që ta bëjmë bashkë. Ose Po e di. pyesim. Imunitet. E pyesim, dhe në base është për mos ta lënë cigaren totalisht, por për ta rralluar. Ah, mos pi. Për ta rralluar, di që. Se ti ashtu kështu duhet me rrallu pak. Po unë nuk pi Ku pi jashtë lirë, kaq s'pi, shumë. s'pi Po pra, fare. po ti Ja, bravo. Ku pi ti më lirë? Që ku s'pi? jo, jo, se pil nga Ku pi lirë me një paket e pi apo se pi Një ti? paket këtu. Jo, jo, këto, nuk e di Një këto paket. ditëve që shoh ne ne Jo, jo. ne- Jo, e lën Sot kam pi pak. e, e fike Sot kam nes, pi- po, po jo në një Sot plot. kam pi më pak. Sot kam pi më Ti pak edhe kur cigare. e kërcet tek së dysha. Po nuk më bëjnë efekt. S'është e va. Unë fle, unë mund unë mund pi 2-3 E të zë Puna e gjumi. efektit, puna që Po pra, po e mora. S'na ngarkohet trupi. E mora më shumë. ajo dhe krip. Jo. Për jetë E akoma. forcon kripa, po t'ja, ja hedh më brava unë. Ah, okay. Tani vetëm lëngu më duhet. Edhe këtë po e fus në furrë, edhe po e haj, se jam me qa bukë që më jes. Pas do bëjmë të pastata? Po ti, po pra ti do shkosh të pasta. Do bësh pasta. Tani mos ha. Du çik mish. Okej, pule. mirë, po. Po kështu edhe të zim do ta haj. Me çik krip është fantastike, e provu një herë. Mish zim pule me çik krip, piper. Fantastik, Si që po gjellë, vetëm se të punë, i lloj është. fantastik. Kish ideja ndrysho. Ndonjëherë nuk do t'i hedhësh. Nëse pra pule, te lëngu. Te supa. Apo, apo Sot- pulës. Sot veç kështu kime Po po e bëra pasaj I bie- dhe nesër se ka Ah, vezën, sa. ka kosin, ngel aty. Ku Bie me ku i marr fufu e vetëm lëngun ferm. tani. Po ti gatu? Po. Prandaj po pyet. Se po më duket diçka. Edhe kështu, E pra, po. e kuptoj. Jo, jo, gatuj vërtet u shpejt. gatuj shumë mirë. Kë çka gatu? Po. Zakonisht këto gjellërat me mish. Gjellra me mish. Me mish. Po. Qa mishi? Edhe kur e zi mishin ti? Qa i Si bën kur e mishi? ziej. Para apo mas Para apo gjellë? ma ma zi. Edhe një herë pyetje? Mishi kur e zi para apo mas gjellës? Po si para ose mrapa, ty pra duke u bë gjellë. Bashkë me me Bashkë me Jo, gjithë. jo, para. bashkë me gjitha. Para, Para. e, po mirë, Ti bëka ka para. mishi mishi fo- mishi Jo, jo. Mishi qullët, i qullët. Jo, para, para. Për për shesh. Okej. Po do ta zinë çik mirë si të marr sa më shumë, si si sa më shumë lëng. Po si jo. Do i çike, do. Do, po, po, Zakonisht sa po, do. po, po, Zakonisht Po ja, të po ja. zakonisht sa e le mishin Te po zgjellës ja. ama. Varet se ça mishe, se ka misha që janë më të fortë, ka që janë më të butë, varet gjithmonë. Po te poja pse dhe? Se është maksimumi konstant. Gjithkohës. Zin shumë shpejt. A nuk është, kjo poja këtu më duket edhe ndonjëherë edhe fiket. Jo, jo. Sa rrit temperaturën e saj dhe Jo, fiket. jo, jo. Jo. Po ja arrin konstant. Po se edhe një herë tjetër ke pas vënë ti dhe e shikoj të Po, po varet nga disa gjëra këtu. Prandaj fiket, ndizet, Ah, kurse tani që është vetëm kjo, Sa kohë do të zi për shembull mishi i pulës? Po varet më. Varet nga vazhdo, pula. vazhdo. Është është Varet nga pula, Po nëse është e ega apo jo. a, Jo, a jo, bën varet- koko janë apo këto bën që- kiki? Kaka.